e mbani men si thonin, ishte pa mundu që Shqipëria të hynte NATO, por ne caktuam një pikësynim, punuam fort dhe ja dolëm, sot Shqipëria është falnesh antare e NATO-s. Mbani men, si gjithë thoni se nuk mund të arrije marveshja për levizin e lirë pa viza, se ishte pa mundur se s'kishte asnjë shpresë që shqiptarët të lëviznin të lirë pa vizën, pasaportat e tyre. Por ne caktuam një pikë synim. Ne punuam fort dhe ja dolëm. Sot vi para jush për të shpallur një tjetër synim, një detyrë, një mision që i përgjigjet dëshirës së çdo shqiptari, ndaj cilit dhe ndaj cilës angazhohem. Kur të më zgjidhni kryeministër, detyra e parë madhore, misioni minor, misioni ynë enor, është futja e Shqipërisë në Bashkimin Evropian.